Një 33 vjeqar me origjinë shqiptare përfundoi në prangat e policisë italiane pasi u kap duke transportuar një sasi të konsiderueshme droge të llojit kokainë. Policia ndaloi një automjet tip Citroen C3, e cila po lëviste me shpejtësi në autostradën A13 në drejtim të Bolonjës. Në vend që të ndalonte shoferi dha gaz duke u përpjekur të arratisej, por patrulla ndoqi duke detyruar automjetin të ndalonte. Në timon ishte një 33 vjeqar me origjinë shqiptare, i cili u shfaq nervoz dhe kundërshtoi disa herë veten në përgjigjen që u dha agjentëve. Dyshimet se kishte diçka për të fshehur u vërtetuan nga kontrolli në kabinën e pasagjerëve, por se dilje se pasagjerit u gjet një çantë brenda të cilës ndodheshin tre pako të mëdha të mbështjella me telefon të markës Louis Vuitton, brenda të cilave kishte kokainë me një peshë totale prej 3 kg gjysma. Sasia e drogës e cila pritej të hidhej në tregun e narkotrafikut mund të kishte dhënë të paktën 500.000 euro fitime. 33 vjeçari rezultonte i padënuar më parë.